shëtit botën me paratë e 100 të dashurve. Një 47 vjeçare ka publikuar ekspozitën e pushimeve të saj luksoze të sponsorizuara nga mbi 100 meshkuj të martuar që kanë pasur lidhje me të. Gruaja ka pasur mbi 100 lidhje me burra të martuar në harkun kohor të 10 viteve pas vdekjes së burrit të saj Robert. Ajo ka deklaruar se ka shijuar pushime luksi që kanë kushtuar më tepër se 100.000 euro, të gjitha të paguara nga bashkëshort jo besnik.